të thirrur nga Alianca për mbrojtjen e teatrit, aktivistët, qytetarët, por edhe aktorët angazhuar në fakt për një betejë të gjatë për mbrojtjen e teatrit. Sot që ne flasim, kanë kaluar 4 ditë nga mëngjesi të dielës ku Teatri Kombëtar dhe Teatri Eksperimental Kujtim Spa i Vogli me një vendim të Këshillit Bashkiak u prishën pas krave të mi vion fakt Fadroma të punoj për heqen e inerteve të ngelura nga 2 godinat, ndërkohë që për rreth 25 minuta pritet që të startoj, apo ndoshta edhe më shumë, le të themi, sa të mbidhen të gjithë qytetarët në sheshin përpara pedonales, të jenë pjesë e protestës. Në ndërkohë, siç mund të shohim edhe përmes pamjeve, janë të shumta forcat e policisë, nga kontaktet që un kam pasur janë rreth 1000 forca policore, të cilat do të jenë të angazhuar për protestën e sotme, jo vetëm në pikën ku ne ndodhemi, por edhe në hapësira të tjera për të ruajtur mbarvajtjen e protestës dhe për të shmangur çdo lloj incidenti. Sa i takon pjesëmarrjes së qytetarëve, pritet Alianca për mbrojtjen e teatrit prit që ka pritshmëri që të ketë një numër të madh të qytetarëve të cilët të marrin pjesë, ndërkohë që edhe forcat opozitare kanë angazhuar strukturat e tyre të jenë pjesë e protestës së sotme, jo për të pasur një rol aktiv, pasi drejtuesit e partive politike i referon zotit Bash apo zonjës Kryemadhi, nuk do të mbajnë fjalime në podium, por do të jenë vetëm artistët, por si një mbështetje për kauzën e artistëve për mbrojtjen e teatrit. E veçanta e ditës së sotme pritet të jetë kjo letër. Të gjithë qytetarët do të ftohet të firmosin, le të themi, një lloj referendumi që Alianca për mbrojtjen e teatrit do të bëjë sot përgjatë protestës. Është një peticion, në fakt, firmëtar për rindërtimin e teatrit kombëtar, aty ku ishte dhe siç ishte. Siç e theksova edhe më herët, presin që Alianca për mbrojtjen e teatrit pret dhe fton qytetarët, siç mund të shohim edhe përmes pamjeve, qytetarët e parë kanë nisur në fakt të firmosin këtë shkresë, e cila më pas sipas asaj që mundat të komunikoj me artistët, ndoshta do t'i drejtohet edhe institucioneve, të gjithë firmat e mbledhura do të jenë një kërkesë ndoshta për referendum për të rindërtuar në të njëjtën mënyrë si që ishte teatrin kombëtar dhe në vëndin ku a i gjendin. Në fakt, kjo është edhe një kërkes dhe një premtim i opozitës shqiptare. Zoti Basha një vit më parë, kur firmosi një marveshje me artistët, i premtoj se teatrin kombëtar do të rindërtohet nëse do të prishej në të njëjtin vend ashtu si që ishte. Kjo pritet jetë dinamika e ditës së sotme, do t'jenë sërish artistët ata cilët do të mbajnë peshën kryesore të tubimit të ditës së sotme, kërkesa është tashmë e njëjtë. Pra, Alianca për mbrojtjen e teatrit do të ketë një angazhim të ri sa i takon institucioneve për të mos i lejuar të ndërtojnë projektin e prezantuar tashmë nga Bashkia e Tiranës për të ruajnë truallin e teatrit të paprekur në mënyrë që sipas tyre të rindërtohet e njëjta godinë, e njëjta strukturë në vendin ku deri mëngjesin e të dielës qëndronte godina e teatrit kombëtar. Eugjin, dy momente ka ky raportimi yt që ja vlen të ndalemi dhe pak bashkë. E para peticioni. Peticioni, duhet ta sqarojmë, nuk ka vlerë ligjore, është thjesht vlerë morale detyruese. Pra nuk është si një mbledhje firmash për të bërë një referendum i cili më pas depozitohet pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kërkohet një referendum i cili edhe mund të bëhet pavarësisht se mbajtja e referendumeve në Shqipëri është tejet e vështirë. Kjo është e para, pra peticioni ka një vlerë morale. Dhe e dyta që doja të pyesja, si do bëhet, cili është kjo fazë tjetër e aksionit Aleandës për mbrojtjen e qytetarëve, për mbrojtjen e teatrit më fal, për të mbrojtur vendin, për të mbrojtur truallin nga fillimi i punimeve, kur në të gjitha daljet e fundit dhe në ABC News, qoftë kryetari i bashkisë, qoftë nënkryetari i bashkisë, kanë proklamuar, kanë shpallur fort dhe me zë të lartë se punimet fillojnë brenda fundit të këtij viti, për 5-6 muaj. Në fakt, mbledhja e firmave për gjatë ditës së sotme është një provë force që artistët po përpiqen t'i tregojnë institucioneve dhe do të përpiqen që tregojnë edhe ditët të ardhshme. Synimi i artistëve të angazhuar, i përfaqësuesve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, është që të mbledhin një numër sa më të madh firmash, duke i treguar institucioneve apo duke u përgjigjur deklaratave të
krerëve të institucioneve, ju referuat kryebashkiaku të Tiranës, i cili ka thënë në demokraci vendos shumica. Artistët janë të bindur se pjesa më e madhe e shqiptarëve kanë qenë kundër vendimit për shembjen e teatrit kombëtar dhe këtë pritet që ta dokumentojnë përmes kësaj shkrese që ashtu siç thatë edhe ju, për gjatë ditës së sotme ka vetëm një vlerë morale, por kur të gjithë firmat dhe ID-t të jenë të grumbulluar, ndoshta artistët do të përpiqen që të japin këtyre shkresave edhe një rrugë institucionale. Ndërkohë që, siç mund të shohim edhe përmes pamjeve, qytetarët vijojnë të firmosin peticionin e artistëve për të rindërtuar sipas tyre teatrin aty ku ishte dhe siç ishte. Eugene, ti vetë firmose apo vota shefshet? Jo, ne ishte pyetje retorike, Eugene. Eugene ishte pyetje retorike. Mos e divulgoj. Mos e divulgoj, ishte pyetje retorike. Unë të falenderoj, do të lidhemi sërish bashk kur protestat filloi. Ndërkohë që jemi me këto pamje pra të firmosjes nga ana e qytetarëve të këtij peticioni të artistëve që kërkojnë ringritjen e teatrit kombëtar në gjurmën e të parit identik si i pari. Shohim pra këtu se si çdo qytetar jep numrin e tij unik të ID-s, pra kartës së identitetit, letër njoftimi elektronik, siç quhet zyrtarisht, dhe vendos firmën pranë. Okej, okay, atëre kjo pra pamet, ndërkohë që ne do të shkojmë në selinë e Partisë Demokratike ku kemi Enreta Shevrojën, kolegen tonë atje. Enreta, përshëndetje. Çfarë po ndodh në selinë e Partisë Demokratike?